takimi fundit, po del Monika Kryemadhi e ndjekim në Spak. Ku të doni juve, ja? Sigurisht që isha në prokurori për të përgjigjur rreth padisë rrem që ka bërë Erjon Veliaj me suflerët e vetë, me shërbëtorët e ti. Ju përgjigja të gjitha pyetjeve dhe në bas të gjithë të dhënave të mia dhe të atyre që kam bledhur edhe prokuroria e posaçme, ballafaquam gjithë gjërat të cilat kanë të bëjnë për akuzat që ata kanë ngritur. Në këndë vështrimin tjetër, ajo që dua të theksoj, besoj që e rezauruam, po themi, aspektin e pyetjeve dhe të përgjigjeve, e lexova me vëmendje, e firmosa me vetëdije të plot, duke marrë përgjegjësitë e mia si qytetare, si politikane, si deputete, si bashkëshorte, si nën, si vajzë, gjitha të shumë. Jo, është një akuzë nga prokuroria po sa shumë zënjë. Cila është cilësia juaj, zonja Kryemadhi? Fare, pas një akuzë kurdo. A jeni pyetur për shitjen e çmimit pasuror dhe për cilin fakt që ka pasuruar në një të vetme, çështje ndërmjetje të lobimit gjatë ditës sotme? Tani, lobimi, hetimi pasurori Monika Kryemadhi dhe operacione plastike që flasin në për televizion janë në një çështje. E para, e dyta, dua të them, dhe po ja them asnjëherë, nuk kam bërë ndërhyrje estetike. Me që se keni me dëshirë të madhe, çdo grua që mi mbahet dhe që kërkon të jetë korrekte me pamjen e saj dhe me imazhin e saj, nuk është ndërhyrje estetike. Ndërhyrje estetike do thotë të ndryshosh shumë gjëra. Pastaj nga ana tjetër, gjithë gjërat e tjera janë të faktuara dhe të... Sonja Kryemadhi, cili është statusi juaj për ballë drejtësisë shqiptare? Mund ta sqaroni në çfarë cilësi u pyetët ditën e sotme? Unë sot isha në cilësinë e personit që ka djeni. Jo si personin e tim. Ja. Unë lidhje me marrin pyetje të personazheve të tjerë familjes, përse nga nëna juaj apo hetimi e tjerë që... Po edhe mamaja ime, po përsëri dhe mamaja... Shiko, dua t'ju kujtoj të gjithëve që padia që është dorëzuar në Spak kundër Monika Kryemadhit nga dy ushtarët e bindur të Erjon Veliaj. Dy ushtarët? Po dinë ata që kanë firmuar spadin. Është paditur mamaja ime, është paditur vllai im, janë paditur dhe fëmijët e mi, të tre fëmijët. Pra nuk është joj të qëndroi sekuestruar zonë Kryemadhi. Po le ta mbajmë se s'ka ndonjë gjë celularin. Ai me një gjetje vetëm mund të shtojmë celularin këtu. Ka vetëm gjëra të bukura në celularin, mos u shqetësoni. Ka vetëm fjalë të mira. Po pyetë vetëm për një çështje apo edhe për të gjitha. Për të gjitha, nga fillimi deri në fund. Patjetër. Po, tani më falni që janë kamerat shumë larg, nuk kam asnjë prerje, edhe ju këtu besoj se më shikoni që nuk kam ndonjë prerje estetike. Botox, patjetër që botox kam bërë si gjithë gratë dhe si gjithë burrat. Kështu që mos u shqetësoni. Dashurti juaj ish presidenti i Republikës Ilir Meta. Jo, fëmijët e mi nuk janë marrë asnjëri në pyetje. Zonja Kryemadhi, bashorti juaj ish presidenti i vendit zoti Ilir Meta ka patur një gjutë të ashpër ndaj Spakut, ndërkohë që ju keni qenë në qendrimet tuaja më e moderuar. A keni besim tek Spak që do ta hetoj drejt dhe qartë çështjen tuaj? Vazhdoj të qëndroj çdo deklaratë time të lidhur me reformën në drejtësi, me sistemin e drejtësisë dhe me çdo gjë. Dhe vazhdoj të qëndroj dhe nuk e sfidoj. As sistemin e drejtësisë, nuk e sfidoj as sistemin ku ne jetojmë dhe punojmë, pavarësisht me problematikat që kemi. Ajo që dua të theksoj, po tisha se do sfidoja, nuk do tisha nga deputetet e pakta, mund të them që ka dorëzuar në zyrat e Spakut 6 padinë në lidhje me inceneratorin, evazionin fiskal në lidhje me kompanitë e inceneratorit, apo dhe të ndërtimit paleje të 15 hektarëve të inerteve, pra në lidhje me inceneratorin në teritorin e bashkisë. Sigurisht që të gjithë kemi, po themi, ndasit dhe qëndrimet tona, vazhdoj të qëndroj që lufta ime është betej politike, nuk është betej me prokurorët, prokurorët do bëjmë punën e tyre, ata janë një palë në njërën anë, unë jam një e paditur nga Erjon Veliaj dhe kompanitë e inceneratorëve që jam në anën tjetër, dhe kjo është në të dyja rastet me opinionin publik. Ndahemi e para. Ndahemi të takojnë i mirë metën për subjektin ndaj Spak? Ndahemi. Faleminderit.